Përshëndes të gjithëve shikues të ABC News, unë jam Fabiola Hoxha, ky është edicioni i mesditës, nisim me lajmet në pritje të hapjes së kampit të gjadrit këtë javë. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar për agjencinë e lajmeve Reuters se Shqipëria ka bërë një marrëveshje me Italinë për të pranuar refugjatët që mbërrin atje për të ndihmuar në frenimin e migracionit të parregullt në Bashkimin e Europian. I pyetur nëse një marrëveshje e tillë ishte e mundur edhe me Gjermaninë, ai tha se aktualisht nuk ka kapacitet të mjaftueshëm. Gjermania duhet të gjejë një partner tjetër, ka thënë Rama. Kryeministri e ka bërë të qartë se synon të kandidoj për një mandat të 4 në 2025. Plani është të kandidoj. Unë besoj se duhet të kandidoj sepse ka punë për të përfunduar. Në këto 3 mandate ne kemi bërë gjëra të mahnitshme. Shqipëria ishte vetëm një lajm i keq. Kur bëj fjalë për lajme, por tani kemi kapërcyer tavanin e 10 milion turistëve në një vend ku turizmi ishte një ide e mirë, por nuk ishte bërë ende realitet. Ka shumë gjëra për të bërë, siç është lufta kundër korrupsionit, që duhet të jetë një luftë e pakthyeshme, është shprehur kryeministri Rama. Liderit e Ballkanit Perëndimor, mes tyre edhe kryeministri Rama, janë mbledhur sot në samitin e radhës për të avancuar më tepër procesin e Berlinit që është ndërruarat lidhëse të rajonit ton dhe Bashkimit Evropian. Kryeza u bë gjithë nga vendi iniciues, kanceleri gjerman Olaf Scholz, i cili vendosi të vijonte agjendën e ish kancelares Angela Merkel të nisur në 2014 për të lidhur më fort vendet e rajonit me njëri tjetrin dhe progresin për në Bashkimin Evropian. 6 vendet e Ballkanit Perëndimor pritet të aprovojnë planin e ri 4 vjeçar veprimit për tregun e përbashkët rajonal, si edhe të ketë marrëveshje të re për qasje në studime në shkollat të mesme. Kryetari i Komisionit të Bundestagut për Europën, Anton Hofreiter, ka së fundmi ka veçuar 2 vendet të Ballkanit Perëndimor që kanë patur ecuri më të mirë në zbatimin e reformave të nevojshme. Mali i Zi po zbaton shumë mirë reforma dhe gjithashtu Shqipëria ka arritur shumë, ka thënë ai. Samiti i procesit të Berlinit mblidhet një ditë para konferencës së dytë ndërqeveritare mes qeverisë dhe Bashkimit Evropian që mbahet në Luksemburg, ku vendi ynë do të çel kapitullin e parë të negociatave për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Takimi i fundit i procesit të Berlinit u mbajt në Tiranë një vit më parë, më 16 tetor të 2023. Ai ishte i 10-ti në serinë e samiteve të tilla dhe i pari që u zhvillua në një vend jo antar të Bashkimit Evropian. Ndërkohë ne ndjekim her pasere edhe planet të cilat janë marrë në samitin e sotëm të samitit të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor Bashkimin Evropian, ndërsa këtu janë liderët. Ky samit do mbahet në Gjermani. Ndërkaq shohim edhe kryeministrin Edi Rama me Ursula von der Leyen. Mirë, atëherë, jemi duke pak të pamje në fakt të cilat janë marrë teksa të gjithë të pranishme në samitin e procesit të Berlinit, janë gjithë së bashku të gjithë liderat, përfshirë edhe kryeministrin Edi Rama, shohim edhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurti së bashku me udhëheqësit e Bashkimit e Europian, të cilat janë duke kryer në këto momente edhe ajo që njihet si fotografia familjare të gjithë së bashku. Mirë. Do të vijojmë më tej, kryegjyshi botëror i Bektashinëve thotë se ideja e krijimit të një shteti sovran të urdhrit Bektashi duhet të shkojë përpara pa vonesa. Në një intervistë për median izraelite dhe Jerusalem Post, Haxhi Ded Edmond Brahima i thotë se kryegjyshata po zhvillon strategji lidhur me zbatimin e këtij plani, por shton se fillimisht qeveria duhet të miratojë ligjin duke ndryshuar statusin. Avancimi i ides për krijimin e një entiteti sovran të urdhrit Bektashi ritheksuar nga kryeministri Edi Rama edhe gjatë fjalës së mbajtur në OKB vjen të marrë vëmendjen e mediave ndërkombëtare. E fundit është Gazeta Izraelite dhe Jerusalem Post, stafi së cilës për të mësuar më tepër rreth kësaj ideje ka shkuar në selinë e kryegjyshatës botërore në Tiranë për një intervistë ekskluzive me të parin e Bektashinëve Babamondin.
Udhëheqësi shpirtëror dhe fetari Bektashinve, Baba Mondi është personi që ka promovuar idenë e krijimit të një Vatikani Bektashian në Tiranë, shkruan gazeta në artikulin me titull Vëllezër të popullit të Izraelit. Për The Jerusalem Post, Haxhided Didmund Brahimaj thotë se kërkon çuarjen përpara të kësaj ideje pas një vonesë. Shteti shqiptar gëzon të drejtën e aprovimit të ligjit për këtë çështje, më pas ne do t'i drejtohemi komunitetin ndërkombëtar duke kërkuar njohjen. Ne duam të kemi një status diplomatik në botë duke u njohur si qendra botërore e Bektashive. Qendrat e komunitetit tonë në të gjithë botën do të jenë pjesë e qendrës botërore. Ne po zhvillojmë strategji të ndryshme në lidhje me zbatimin e këtij plani, por fillimisht duhet që qeveria e Shqipërisë të miratojë ligjin duke ndryshuar statusin tonë. Baba Mondi është përgjigjur edhe pyetjeve mbi situatën e tensionuar në lindjen e mesme, ai shprehet se feja nuk shkakton luftë. Ajo nxitet nga egoizmi që përdor fen për të krijuar luftra. Udhëheqësit fetar të botës duhet bashkohen, njët për çan dhe të luten së bashku për paqen. Ata që qeverisin kombe duhet i kenë frikën Perëndis. Kryegjyshi botëror i Bektashinve ka rrëfyer se ka vizituar disa herë Izraelin dhe shpreson ta shohë sërish së shpejti, ndërsa thotë se konsideron veten vëlla të popullit izraelit. Bektashint janë një komunitet që i duan njerëzit pa marë parasysh se nga cili vend vinë, çfarë feje i përkasin, ngjyrës së lëkurës apo politikën e tyre, ne i konsiderojmë ata si vëllezër dhe motra. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësojeni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Socialistët vijojnë me fokusin në punët e tyre në parlament, në mbledhjen e kësaj të hënë është diskutuar për seancën plenare të sejntes, e cila do të ketë në rend të ditës bashkë me rendin e sejntes së kaluar, i cili do të zhvillohet më datë 17 tetor. Deputetët e mazhorancës kanë diskutuar për projekt ligjit, si edhe interpelancat që pritet të zhvillohen në këtë seancë plenare. Në mbledhje, duke u ndalur tek se si e komentojnë sjelljen dhe qëndrimet e opozitës, ata kanë shtuar se nuk kemi çfarë të diskutojmë. Mirë, vjojmë me lajmet, shtojnë rastet e të rinjve që preken nga problemet e shëndetit mendor, kryesisht nga ankthi, mjekët psikiatër thonë se edhe pse kryen më shumë vizita, ky shqetësim vijon të mbetet i paraqyquar nga moshat e reja. Për të trajtuar këtë çrregullime, mjekët apelojnë që të rinjtë të mos ta fshehin problemin, por të kërkojnë ndihmën e profesionistëve. Të rinjtë janë kthyer në pacientët më të shpeshtë të mjekëve psikiatër. Rastet janë shtuar, një mjek kryen rreth 25 vizita në ditë dhe mosha që dominon është ajo nga 20 në 40 vjeç. Ankthi është problemi më i shpesh që shfaqen. Pjesën më të madhe të takimeve tona e përbëjnë moshat e reja, ato dominojnë, vazhdojnë të dominojnë, për shkak të, jo vetëm të problemeve që koha tashmë i ka, të përdorimit të substancave, por edhe të problematikave sociale dhe ekonomike që njëri përballë sot në realitetin shqiptar. Të prekurit nga ankthi shpesh përjetojnë frikë, shqetësim të tepruar, që u shkakton probleme në jetën familjare, sociale, shkollë dhe punë. Çrregullimi thon mjekët mund të drejtohet, por shumë të rinj paraqyqojnë medikamentet. Paraqyqohen për faktin që dikur duke qenë më e lirë rruga për në farmaci, kanë krijuar varësi. Kjo rrugë duket se nuk funksionon më si dikur. Është shumë herë më mirë që ne të pranojmë problematikën tonë, të kërkojmë ndihmë në kohën e duhur, tek profesionisti i duhur, për ta gjetur problemin dhe për ta trajtuar sa më shpejt, jeta e tij prishet cilësisht, pra kompromentohet gjumi, kompromentohet oreksi, mendimi, emocioni, humori, sjellja. Pra, ai bëhet shumë më shpejt i irrituar. Ai ka dhimbje koke të shpesht, ka këtë ndjesinë e ankthit klasik që tashmë e njohin. Kështu që janë të gjitha shenja në horizont që duhet ta paralajmërojnë dikë për të kërkuar ndihmën. Në qendër të fushatave ndërgjegjësuese për shëndetin mendor, këtë vit Organizata Botërore e Shëndetësisë vuri theksin tek lidhja e ngushtë e tij me punën, duke apeluar për mjedise mbështetëse për të përmirësuar mirëqenien e ekipit dhe rritjen e produktivitetit. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësojeni me zhvillimet e fundit në 105 FM.
Në 93 vjetorin e lindjes së shkrimtarit Dritëroa Golli është hapur për publikun shtëpia muzeti. Bashkia e Tiranës e ka kthyer banesën ku ka jetuar e punuar shkrimtari në Muzeun Vendor shtëpia Studio Agolli. Shtëpia e shkrimtarit Dritëroa Golli është kthyer në muze. Në 93 vjetorin e lindjes së shkrimtarit hapet për publikun. Doja shumë që i mate ishte në jetë dhe ai ishte udhërrëfyesi i këtij muzeu. Na lexonte librin e hapur të jetës së tij. Gjithsesi un kam shumë besim që secili vizitor i këtij muzeu do të ketë eksperienca të paharrueshme dhe të pazëvendësueshme me asgjë tjetër, pasi ky nuk është një muze i thjeshtë. Aty nuk kuptohet vetëm historia dhe biografia, epoka e jetuar nga shkrimtari. Për aty ndjehet edhe fryma e tij. Kjo banesë ku ka jetuar e punuar shkrimtari, tashmë është pjesë e Muzeut Vendor, shtëpia Studio Kadere Agolli, hapur nga Bashkia e Tiranës. Po jam vërtet i emocionuar sot sepse është një rikthim në një hapësirë qytetare. Edhe kjo ka qenë më shumë se sa shtëpia juaj, ka qenë një zyrë pritje popullit, as pak tradicionale. Ne të gjithë kemi ecur mbi supet e gjigande, prandaj jemi këtu sot. Pas supet e tyre, ne do kishim ngelur akoma një vend mediokër, akoma një vend i shtypur, akoma një vend i izoluar. Dhe ndaj do doja shumë që ky të ishte një oazë reflektimi. E sot familja Dritërorit është gjithë Tirana, është gjithë Shqipëria, dhe shqiptarët kudo ku janë. Edhe tuajt që kanë një fascinim për të njohur vendin dhe ky turizëm i jashtëzakonshëm. Shkrimtari Dritëroa Golli la pas një krijimtari të gjerë me poezi, poema, tregime, novela, romane, drama, skenare, filmash. Disa prej veprave të tij janë përkthyer në disa gjuhë të botës. Ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e mesditës dhe si gjithmonë ju kujtoj të klikoni në eventon abc.news.al, të tjera zhvillime që jeni të zbardhura në kohë reale në këtë web, në radio na gjeni në frekuencat 105 FM. Ertan Prifti vjen pas pak, qëndroni me ABC.